Mirë mbrëma, shikues të televizionit Duga Gjini, mirë se erdhët edhe sonte me emisionin Pak pa thënë natën e mirë. Edhe sonte si çdo herë tjetër, kemi përgatitur një super epizod të lezetshëm me të ftuar të ndryshëm që do të jenë pjesë e jona e Pak pa thënë natën e mirë, sigurisht që nuk do të mungojnë as çifti në rubrikën tashmë më të famshme dhe më të pëlqyer nga ju publik i dashur, rubrikën Kushka. Me neve sonte në pjesën e parte e emisionit Pak pa thënë natën e mire, kemi një personazh që nuk ka shumë kohë që i është bashkuar edhe tregut muzikor, me hapa të ngadalt, por të sigurt po arrin edhe qëllimin e tij. Me neve sonte do të jetë Albanot Thaçi apo ndryshe thënë Unique DJ. Ndërsa në rubrikën Kushkë, në piesën e dytë e emisionit Pak pa thënë natën e mirë, kemi çiftin me të cilët do zhvillojmë bisedë relaksuese si dhe lojra që e karakterizojnë edhe këtë piesë të Kushkë. Me neve sonte do t'jenë Kushtrim Dumoshi dhe Fatmire Nokshici Dumoshi. E tani të ndëruar... E tani të ndëruar shikues, është koha dhe taftojmë të ftuarin e parë për sonte i cili është Albanot Thaçi. Mirë se na erdhe Albanot. Përshëndetje. Si je? A je mirë? Mirë, jo, faleminderit. Rahato, të lutem këto. Faleminderit. Ma afër, bile, me pas që ka me folë kështu. Si je, si po shkon jeta? Mirë, faleminderit ju. Mirë? Mirë, faleminderit. Qa, së është keq? A, po ndihesh edhe ti mirë, po besoj në ambientet tona këto. Super mirë. Mirë, po si po kalon këto kohët e fundit, me çka po bën Albanoti përveç punës, sigurisht që Albanoti mirë. I pandalshëm. Mirë po shkon, me punë jemi okay. Okay. Po punojmë, po duhet me punu. Po. Kështu jemi okay me jetën, po pushojmë ka pak ditën. E mandi natën on fire. Okay. Po Sa po ki realisht angazhime me punën e DJ, sepse e dim që je gjithmonë diku, çdo nat? Puna është shumë mirë, po jemi të angazhum, po jemi edhe me data jashtë vendit, po. Është shku shumë mirë, në momentin me data jemi te për mirë, okej, puna e pandalshme, po vlerësuat. Po, qajo kryesoria. Kur jemi të kë DJ, unë e përmenda edhe Nofkën, me qujtë ashtu Nofkën të ndë, Unique DJ, po pëse ke vendosë pikresht me pas këtë Nofkë? Po, thamë talojnë pak më unë në gletën. A, okej, po më pëlqen kjo, mirë. Ideja du me thone jutja ka qenë pre filimit, po besoj? Po. Edhe ti që ke vendosë me pas, mirë. Po, sa ishte ndoshta e vështirë për ty, Albanot, me u futë në tregë? Sëpse e dim që artistat e ri për me u futë në tregë, që ufshin ata DJ, këngëtar, aktor, është pak sa gogja e vështirë, sidomos tu e dite dhe këtu të nesi funksionën? Fillimisht ka qenë pak fështirë, po pas taj me hapa të sigurt, kemi vazhdu punë shumë mirë, kom pas edhe një fësi kogja të mira, kom pas babin përkrat që më kanë dimu për gjithë shka, po edhe kom pas 2 trainer të muzikës që më kanë përkrat te për mirë DJ 69 edhe DJ L. Po. Kanë e të gati për gjithë shka në fillim, kështu që më ka e të te për mirë. Super. Ka qenë pak ma lezë që a kom pritë. A po? Po. Në regull, po sa ke pas në të shta përkraje për artistave tjerë? I përmende, do me thonë, DJ 69, e përmende... DJ L, po. Po. Ata dy këm pas të partë, do me thonë që më kanë ndihmu me muzikë dhe me fillu muzikën, që shme lëshu muzikë, që shme përnu si DJ, po këm pas edhe kolegë tjerë, ta shqe kam kolegë, këm pas më kanë ndihmu te për mirë, shumë më kanë ndihmu në fillim të karierës, ka jes te për mirë, një ndërtashtë edhe DJ Lookborn, që ka qeni pari për mu, që më kanë ndihmu këtë farë karierët em, edhe më kanë ndihmu te për në fillim, po s'kina pas ku me di qëka ku me thonë, jo s'bën kjo, jo bën kjo, kështu që kina pas te për mirë me ta, më kanë ndihmu te për. Okej, e përmende edhe babajnë, Albanot, edhe kur jemi tek babaj, sa është e vështirë, du me thonë me pas menager, babajnë, një ftyrë ndoshta nga ftyrat kryesore të estradës publike që është, sa t'ka mungu ndoshta prania e ti prej fillimit ose? Me babin kina shumë afërsi, për ndryshe babi është producent, kemi kompani në Emrakom, kështu që kina pas një farë, që me thonë, jena përshtat njënë me tjetërin edhe në mua bet, po edhe në karierë. Aje u marrë me muzikë gjithë, unë kam villu me muzikë, kështu që se kina pas problem. Ka nejte për ngatë, prej fillimit karierës, halot që ndërën me mu, kështu që e kom pas shumë alesë që kom menu.
Ok, super. Po, kritika në është ta ma e shpesht që e merë prej ti? Kritika ma e shpesht prej ti. Ka shumë kritika, po shqyqyr që na i morëm... Ajde na veqa na njonën. Shqyqyr na kritikat i morëm pak ma shumë si këshil, aha, që mu përvecu për vetën, me dollë sa ma mirë kur dollë më skenë. Po. Kritikat e ti janë pak ma shpesht jashta muzikës i kokshtu që mu qu pak ma erët mikrofonës. Si shdo prend tjetër, po besoj. A për të mire kanë, ashtu. Po, kështu. Po, shumë e vërtet. Po, për, apo botë muzikë e mirë në tregun tonë, si pas të e Albanat? Dalojmë shumë prej jashtë, mm-hmm, prej tregu t'jashtë dalojmë shumë, po dhe këtu jemi shumë mirë me muzikë. Po edhe besoj që edhe prej DJ-ave jemi matë mirë të në Kosovë. Muzika po botë shumë e mirë, jena të shku paka shumë e tregu në jashtë, mm-hmm, po jena për momentin okej. Okay. Po ku inspiron realisht DJ-at, ndoshta të cilat vende, sepse po besoj që se cili prej tyre ose prej juve inspirohet diku edhe din çka do me lëshu pastaj. Kështu në përgjithësi për DJ-at që janë këtu ekzistuese nash. Se cili DJ tash i ka preferencat e veta, mm-hmm, edhe lëshim gjanrit muzikës, disa punojnë house, disa punojnë afro, disa punojnë me komercial, në varë qysh përshtatën vetë në lojnë muzikës tyre. Mm-hmm. Për minim temë, unë për veti, kam qef pak ma shumë me afro me punu, pa. Afro house, afro beats, qa do që tjetë, me afro me punu, është okej. Okay. Po, tash nuk po di se cili ka preferencat e veta, po, DJ. Po neve, do me thonë, a kemi ndoshta, a kemi kriju identitet, apo jemi kopje, do me thonë, e tregu tjashmën, tjashtëm, e DJ-ve tjashtëm? Tash me fillu me fol, DJ-at e ri, paka shumë që shkojnë, jena paka shumë me një kopje që në fillim do të mje pak gizor me këqyrë dikon me morë një inspirim. Shembol e kem shqiptarët, na e kem e dim kush ka arrit DJ Regardi, mm-hmm, ajë do të me ku një inspirim për neve për të mirë, pa. Ka arrit me punu jashtë, ka super koncerte jashtë, është një inspirim për neve, kështu që diku do të me inspiru edhe na për me fillu jetën tonë, karjerën tonë. Okej. Do me thonë masa që t'njef edhe që ka qenë prezent kur ti kelë shumë muzikë, din që ti kelë shumë edhe muzikë Shqip. Po, komerciale në kemë. Komerciale, pa dyshim. Pa është kjo ndoshta preference juja, apo është preference publikut që ndronë aty në përqësi mbrami, do me thonë që ju... Kjo është super pyetje, tash punën a do me bo për publik. Pa tjetër. Po do të mi përshtat publikut. Tash më vartë edhe vendi ku jemë, për shembull kur punon ai jashtë në Evropë, që punoj kanë ai jashtë në Evropë, un bjam elshu për shembull frangjisht. Mhm. Këtu në Kosovë po do të më punu pak më shumë me shqip, po më varte pe klube pak më shumë lipët edhe house. Normal. Kështu që më shumë po do të më dhon muzikë publikut se sa vetës sa dojmë. Okej. Okay. Po a është e vështirë nganjëherë sepse më ka ndodhur edhe mua me shkutë DJ edhe hey, shumë aq të kanë klutna. A ke probleme kemi për çdo natë? Ku se po, prapë do më prisë për ta po punojmë. Po, që po do të mingu. Cilën kong, nështë DJ Unik nuk, mm, nuk pranon asese, do më do një i pako promes kër vjen puna për me lëshu. Ka qenë një muzikë njerë, ka ndonë me një lokal, nuk një kafe, ta shesh, do më thënë, na i thojna main stage ashtu kur është tu kallë neja. Aha. Ka ndonë, ka orë një mishteri, ka li, a ka mundë si ma lëshu, ajo, jo që është kongë e kje, po nuk u ku për qëtë moment, aha, u ku një varë kongë, lërë kalëtësëm, po pritoj, dhe më komplet bëke tempo, ne jës, atë moment se ku ma rrugë kur prej kur kam fillu muzikës, edhe të më thoni jo, asëse, nuk ujë. Unë alë kështu me këshirë, qa të lipë në këtë varë po. Momente, kështu që ka ndodhë që su lëshu muzika. Mirë. Po ku në fillim karierë, kështu që se arroj kur atë moment. E tash, për shembull, a ka ndo një kongë që të pengon kur të lëshohet në për lokale? Tash jo, valla, s'po në ndodhë ma shumë se tash po janë do sigurima për kemë për para, nuk pëllojnë shumë me hypë me kërku muzika, po jemi një skemë pak ma nalë, kështu që këna fillu e na pak mi posë do siguria tona. Okej. Okay. Që po është okej okay, njerë. Po një koment për kongën Sarile që ka pas në shta vërshimit klikimeve në... Nuk e kom dëgju. Nuk e kem dëgju. Nuk e kom dëgju, s'kam koment. Interesante kjo. Okej. Okay. Po cili është lloji muzikës që ty të pëlqen më shumë ti, Albanot? Që ti e gjen veten aty edhe që edhe kur të lëshon është ta ndihësh vetë vetja plëtsisht? Ma përpara, para se me fillu karrierën, kom dëgju shumë hip-hop.
Masi fillova me karierë të muzikës, DJ, tu eksperimentu, tu lumtu, tu lumtu për shtatën Afrobeat. Është një zhanër pak më i qetë, më i këndshëm përvesh, përvesh të mi, tash secili ka preferencat e veta, po përvesh të mi më i këndshëm u kanë Afrobeat, është i qetë, e ndëgjojnë kerr. Filloj me to me punu në gjatë nejes, tani vazhdoj me komercial. Okej. Cila është çmenduria më e madhe që ke bërë ndonjëherë? Ko shumë, po s'nuk zë me folë, ase. S'kena koment për këtë pjesë. Okej. A i ke kërku dikujt bashkëpunim edhe t'ka refuzu? Bashkëpunim jo. Fillimisht këm dasht me punu me DJ pak tontit këto. Këm thirë me bën diçka ndo një remix në i kongës, me këthy pej kongës R&B në house ose diçka. Këm punu vetë. Më kanë metë një 2-3 projekte hala pa përfundu, i kam në përfundim, ta rrës që jam të kërku diçka në i kolegë, për me dasht me hi në fiqër me mu. Jem të këshyrë shka me punu edhe kongë të reja. Pa. Jena të dasht pak me dalë edhe na internacional me punu. E kom pas edhe një stiloj oferte me një këngëtare të jashtit. Aha. Po hala s'kena orë në përfundim që me fillu kongën nëse me punu me ta. A mundesh me na tregu se për kë bëhet fjalë? Okej. Nuk po don me fol. Okej, mirë, ndaj detaj bile diçka me na tregu. Është house edhe ajo. Edhe house kam punu po. Okej. Mirë, po tre DJ-at më të mirë në shqiptari sipas teje? Tash s'po di me fut rekordin në këtë listë, rekordin tonë që ka dhe jashtë, pelojmë ato si pak ma që ka dhe për para ka shku. Tash mendimi jam, që është të regoha dhe në fillim, kom fillu me punu me dy DJ më të mirët, për mujën 69 dhe Ill. Okej, mirë. Albanat, që tu e kom një letër, okej. Dhe është e përbër për disa fjallëve, që ti me këto fjallë, ki me kriju një ngjarje imaginare. Okej. Po fillimisht, lexoj për publikun. Ja ku e kem. Makinë, kabel, altoparlant, senk, pjatë, gosht, fletore, hekur, qerpik, mikroval. Mundesh me fillu prej cilës do fjallë që ti dëshiran edhe mundesh me hek në njona që nuk të hymë punë. Në njona që nuk të hymë punë. Okej. Një ditë mora altoparlantin, fillova të bërtas të thrazlant ma bjerë makinen, se më dashtë me marrë një kabel, për rrugës më ndodhi një problem, me pata një gosht në ngomë të makines, edhe fillova me shkru në atë moment disa fjallë për një muzikë të rejmë fletore. Tash me qa përshtatë mikrovalë qërë pikë. Të e den. Rasisht të mdull gjumi, edhe pa që kësha fut pjatë në mikrovalë, pa hiri, edhe... Qikaqë, spodina, këta qërpik edhe sink, pejko. So është problem, po du më thunë, ke perfect, nice, më pëlqeju. Nderit. Mirë, kritika ma shpesht që e merë, ndoshta prej saj? Po tash me këqyrë si kur krejt gratë që buhen, pak punën e natës e kena problem. Apo gjelozën? Nuk është punë gjelozie, po ma shumë është që nga bëjmë pak ma pak mu po. Sepse po besoj që ajo gjatë ditës është... Ajo në punë të vetën gjatë ditës, unë e gjatë ditës pak ma shumë fjetë, ajo këthejet në shpe, unë e gjatë natës filloj punën, kështë që... Po është pak problem, po jena të kuptu shumë kështë që pehalojmë. Okej, po a ka pas rase kur ndoshta të është kërku nga ajo, nga partnerja jetës që të heqësh dorë komplet prej profesionit punë? Ka pas rase, ka pas rase, po i ka në rase të nervozë, që së sheshëm shumë. Do me thonë vetëm në qëto situata, kur ka qenë pak ma... Jënë kënde situata, pak ma nervozës, po jo. Okej, po a kështë heqë dorë në të shtë anemër dashuris për profesionit? Besoj që kësha heqë. Okej, nice kjo. Mirë, këngëtarja me zërin më të mirë në estradën tonë, si pas të e? Të po besoj ka shumë. Ka shumë. Ka shumë. Po, nuk po di, ta shaj aktuale? Po, i qoftë aktuale, bërë edhe... Një e thash, Dafinën. Dy, pëthëm, zoni sojnë bëqanë është Irinës.
aktuale pi përmeni. Fifi më pëlqen. Po. Zoni soj. Super artiste. Tuna. S'ka zoni e mirë, tjers. Ok. S'ka më besoj qenë. Jaftushëm. Pengu mai math i Albanutit? Pengu mai math. Nuk pe diqë shumë. Pengu mai math. S'po di, që më thonë për këtë përgjigje. Ok, po zhgënjimi? Zhgënjimi mai madh dhe besoj, ndoshta që s'kom fillu ma herët. Jem zhgënjur pak me vetën që s'kom fillu ma herët muzikë. Me punën e DJ-t? Po. Ok, e sa është fitim prurë se realisht Albanot? Më varë sa ne ja i ki. Do më thonë krejtë më varë sa ne ja i ki. Qështë shkon mu jeje, edhe më ndej. Ama është fitim prurës. Po, dherin sa ne ja, do më thonë i ka në muajt Albanoti? Për momentin. Albanoti për momentin, tash jemi me një fas pak që i thojnë ana jashtë sezonës, po nuk na veç pranë të shtunë, edhe të mërkurëve, po besoj që gjatë verës, ne kemi sezon verë dimër, jemi ka gjatë nga rëkumë, thuj se për zë natë, afërsisht, her dy, her një natë, që kemi dy neja, me në natës. Dy neja, një nejt, ndodhe dhe tri neja në varës në lidhen me klab, po, në mrena sezonës, do më thonë verë, dimër, jemi shumë nga rëkumë. Jashtë sezonës, jemi pak ma qitë. Po, atë ka ndodhë me cilë, për shambu, si DJ në për kana gjegje? Ka posë rase. A je shku? Ka posë rase, jo. Jo? E pse? Po, në ashtë atë që simi, a ne, na i besimi me ato muzika. Sna për shtë. Po, realisht, une të ka dhe maherët, të bënë edhe mixed kongve populore, shqipe, gjo që po besoj që... Ato, zhëndërën e përnëm baka shumë babi, po dhe po... Na në atë zhëndërën nuk jemë. Okej, mirë. Qëke pak edhe këna posis me babi, në këna pos pak. A po, a? Probleme të më thonë kanë rjetë pikresht për qëta. A, i zhëndër tjetër, në tjetër, zbën kjo, bën kjo. Okej. Kështë se i këna posë pak. Këtë në diskutime, po përsej ma shpeshta që... Kaluse, edhe që shpeshta bëllë i këna posë. Që i keni posë, dhe me thonë, se zmos paska. Ja, moj, jena, tu moj, unë e kënej të janej. Zhëndër e ndryshëm. Okej, mirë, në regull, po besoj që edhe me këto ahengjet e femrave t'i që e ashtu ose dasmave, edhe aty ka fitim jashtë zakonisht madhë. Ka fitim bakua shumë se kënej, po... Po në Europë, do me thonë, gjatë verës, cilat kam planet të tua, a do t'kesh... Në Europë nuk punoj në verës. Okej, do me thonë kresisht jeni këtu. Kënej punoj në verës, se shkako që në Europë janë paka shumë nejat e shqiptare që i thojmë, edhe ata në sezon vinë kënej verës, të na, kështë që anë i na i pauzojnë, dimrit, dhe më dhëmë deri verës, punojnë në Evropë. Që që shtu në shkëndimër deri në verë në Evropë, verës punojnë në Kosovë. E cilat venë kryesisht të Europës janë ato që ju shkoni edhe në Valineja? Personalisht për veti këmë punojnë në Zvicër shumë, këmë punojnë në Gjermani, këmë punojnë në Austri, kom pas të i redhe në Suedi, pas në përshtatëm paka shumë dotat me dovene që kem thyrën. Kështu që në Suedi në metë si pengë që pëthojmë. Kështu që qëta e kena pas. Zvicër, Gjermani, Austri. Okej, DJ Unik, sukseset mos të ndoashim, falimderit shumë që ishe pjesë e jona. Kështu që shumë sukseset në të ardhmen edhe sa ma shumë deja. Shkone për kanë gjithë se jam gjenë. Faleminderit shumë për tjerën. Shikues të televizionit duka gjeni, kjo ishte pjesa e parë e emisionit Pak Pa Thënë Natën e Mirë. Ne do të shkëputimi me pak publicitet dhe rikëthejmë me njëherë me pjesën e dytë emisionit me rubrikën Kushka. Mishtemi të dashur të televizionit duka gjimni, jemi rikëthyër së bashko pas këti bloku publicitar, jemi me pjesën e dytë emisionit Pak Pa Thënë Natën e Mirë, e si që e ceka edhe në hapjë të emisionit, sonë të e kemi një qift në rubrikën Kushkë, që përveç bisedës do zhvillojmë edhe lojra që e karakterizojnë në këtë pjesë të dytë të emisionit tonë. Por para se taftojmë qiftin në studio, unë juftoj të ndjekim së bashko një material që kemi përgaditur për ta dhe kthejemi me njëherë në studio. Janë shumë simpatik, shumicën e kohës janë së bashku,
respektin dhe dashurin e kam primare në jetë. Prindër të mrekullueshëm, të dashuruar si asnjëherë më parë, të ftuar sonte në kushkë, kushtrim dhe fatmire dumoshi. E pas këti materiali është koha edhe të aftojmë qiftin këtu në studion e pak pa thënë natën e mirë me ne vesonte kushtrim Dumoshi dhe Fatmire në kshiqi Dumoshi. Mirë se na erdhët, mirë se erdhe Fatmire. Mirë se gjegjen ta. Si na ci? Si je, kuna me të kushtrime, mëse ke lonë. Kushtrim për shëndetje. Si je? Mirë. Po më vjen shumë mirë, faleminderit që jeni pjesë e emisionit tonë. Si po shkon jeta, a jeni mirë, apo lodheni, a çka po bëhet, a çka s'po bëhet? Mirë, faleminderit. Nuk është keq, a? Fatmire? Në përgjithësi mirë, dinamik, do zhvillime, në përgjithësi kështu rutinore, pa ndonjë risi. Po. Njëjtë, nuk është diçka e re. Apo bëhemi ndoshta bajat edhe prej kësaj rutinës që po na ka plan, ndoshta nga njëherë edhe pa vedije. Nga një rutinat konvenan, po rutina ka nevoj për ndryshem gjithmonë. Pa dyshem. Se cili prej nesh, po, me zbulu diçka, me vonë të njërisi, po mirë, përgjithsi mirë. Okej. Okay. A të flasim pak për fillimet e juja në qift, të këthejemi pak në kohë, që sa vite jeni së bashku? Kushtrem? 30 vite. A, 3 dekada, dhe me thonë. 30 vite, realisht, që kemi martesë. Më duket që atë periudhën provu se këna pas një vjetë e gjysë. Okej, gogja shumë. A ju kujton shpesh fillimet, që shë një njoftu, ose qka kemi përjetu në atë kohë, sepse 3 dekada realisht nuk jam pak. Jo nuk jam. Jemi njoftu, më duket ka qenë 7 mars, në ditë para, jo, 5 mars, në ditë para ditëlindjes kësajna, kom qemi në dyqan, aty ofër, kjo ka me blejme një recept diçka për torte me marru. E më pëlqejo në resh aty në dyqan, për qa me dojnë në qytet. Kjo ja nisim i kërku kakao e qa përdi do keksa, do cene. Unë bu në akështë për diju për zive, pa këta qa përdo në bu. Rajta, qëta dora, dora, dora. Ane pas ke gjithë mënyrën e duhur. Po, cile ka qenë nështë ta përshtypja parë, Fatmire, kure ke pa kushtrimin? A ke mendu që do tjetë në shta bashkëvëtari jëtë jetës? Unë e kom po kushtrimin edhe ma herët. E kom njofë si ftyrë, por nuk e kom ditë emne, nuk e kom ditë ku e ka shpinë, se ofër kemi qenë kështu në distansë banesa ku kom jetu une, dhe shpia ku ka jetu dhe jetën, jetojmë sot e kësaj ditë e bashkë. E kom njofë si ftyrë, por nuk e kom mendu natyrisht se kjo është personi me cilën kome kalu jetën. Jetën, aha. Edhe ato fillimet normali kujtojmë shpesh, është kohë relativisht e gjatë, po fati jonë, po besoj se dashuria në ta binar të vetë ka ecë kështu edhe jemi ku jemi. Shumë e vërtet. Po më interesan, kushtrim, cili ka qenë ai hapi parë që e ke marë drejt Fatmirës, përveç kësaj që e tregove, du me thonë, si ka ardhë deri të propozimi ose të lidhja në qeftë? Lidhja në qeftë, po kom fillu e së pa ta hekë dorën për Fatmirës, ja pa ta marë numë në telefonet për mja kaldu gjithë receptin. Dhe ma sa ne kemi fillu me folë. Kanë qenë besedat mirat, kanë qme në kanë lidhë senet për bashta, muziken e njëtë e kemi ndëgju, e kom pa që Fatmirja është, po ka dukë shumë person interesante, e kom dashtë, pa ta fitu me dashtë shumë. Masa në nisha i angazhumë, e ke dashtë. E ke dashuru, okej. Mirë, sa ka qenë e vështirë që ta mbanin do shta këtë raport, ka që të shëndosh? Për ka shumë vite? E fështirë s'ka qenë as pak, po ka qenë shumë interesanta. Në këtë rruga jo nuk unë interesanta. Me turbulenca, se kemi kalu periullat në ndryshme. Unë që kemi kalu gjithë. Si qdo që fjetë? Ka qenë interesanta, ka qenë mirë. Edhe kur ka qenë mirë, edhe kur s'ka qenë mirë. Kemi kalu e. Fatmire, cili është ai Chelsea, ndo është për një lidhës që shëndosh, që bjeton 3 dekada? Si që tha dhe kushtrimi, një rrugë, jo vetëm e bukur, që prej fillimit, kur ka fillu kushtrimit që e me më thirë në telefon, këtë në fillu me bisedu,
jam dashuru në zonin e tina mas shumëtet. Edhe kemi fillu me bisedu dhe natyrisht në ato biseda të lidhë diçka, të lidhë temat e përbashta, si që tha dhe kushtrimi për para me telefonat, me ato tela, edhe muzik bashk kemi ndëgju, ka qenë kona tjera, po prapë se prapë më ndoj se kanë qenë konat ma të bukra, ka njerë po më vjenë. A i kështë rikësy, do më thonë? Gjese se e kështë rikësy. Gjese se e kështë rikësy atë ku me përjetu prapë, pa mua parasysh, se kanë qenë edhe konat, pjesa e konave të shtira për krejt Kosovart, me gjithat pjesën e dashuris, pjesën e lidhjes, fillimi to me kushtrimen edhe matutjes jo zhvillu, me shumë glaci, për ku me marë me mujtë me këthy, e të ashtë bukur që ka qenë. Qëllë është qëllëse, unë prapë mendoj se nëse ka dashni, ecë, funksionan, jemi ku jemi. Kur s'ka dashni, atër e gjithë mund dalin, rrugë dalin, po në rastin tonë, bashkë me fëmijët, me familjen, me dashurin tonë, besoj se kanë kalu kjo kohë, edhe pse e gjatë për mu prapë se prapë shkurt më doket. Apo, a? Doket se ka shku shpejt. Okej. Që ditë në dhe vetë, kur thonë, e tha kushtrimit 31 vjetë martis, plus një vjetë e gjysë për para me të vërtet gjatë, po kanë kalu shumë, shumë shpejt. Marë parasysh edhe angazhimet e juja ditore që i kene, sa po keni kohë për njën i tjetërin? Apo mundin i benzit, ndo shtaj një kohë? Jemi të angazhumë në dytë, po zbashkim të nditën. Plasëm telefon, dhe gjomi, kemi obligime familjare, dreka, gjdreka, bleme, funizime, i kemi 5 fëmi, 2 kemi të vegjel, shu që jemi, me gjithat, ku do që jemi? Wow! Sepse saher, po të gjoj, se cili jo, 1 ose 2 maksimalisht, sepse shumë e vështirë për mja dalë edhe me fëmi edhe me punu edhe gjitha këto. Jënë rritë, vajzat. Po ju përgëzoj, definitivisht ju përgëzoj. Mirë. Po, a ka qenë do njëherë profesioni problem për lidhjen tuaj? Po, s'ka lidhje. Cili do? Mendoj se në një lidhje, duhet kemi mirë kuptim se cili për profesionin e njëni tjetëri. Qfarë për profesionin që tjenë ato profesionin jemë ose profesionin kushtrimit. Kushtrimi ka punu, së është lidhje mo që para luftës, prej 91 tha kushtrimi kur jemi njoftu, kushtimi ka qenë të punu në shosatë e nëna Terez, edhe ka punu gjatë. Ka pas një punë shumë të shtirë, ka dojnë në teren, kohënat, kur shumica e popullin në atë kohës kanë punu, shumë pa ka pas vende punës në atë kohë, kanë qenë të largun prej vendeve të punës. Po nëna Terez ka qenë shosatë humanitare, edhe kushtimi ka qenë aty i punësum, ka punu gjatë. Teri edhe pak pas luftës ka punu. Ka qenë punë terenit, ka qenë në rezik për jetë, do më dhënë gjatë përfundu ekipet, organizatave tona, ka qenë konat fështira edhe ka pas punën e tilë që do është në pas mirë kuptim, se punë shumë fisnike edhe punë të madhe kanë bo kushtrimi bashkë me shokteve të gjitha ta që kanë punu në të lami. Kështë që naturisht se në atë ko kom pas shumë mirë kuptim edhe kom përkra dhe ka qenë gjithë që ka kuptushme. Po një të në kohë dhe frika do me thonë që nuk shukë. Gjithë se krejt ato bashkë kanë shku. Matut që mande i mas luftës, kushtimi ka qenë klubin për politikë tjashtë me angazhum, ka vazhdu një kohë prapë në Terez, mande i klubin për politikë tjashtë me mas të ndenjë në gastronomi. Ka pas të avirë në ndorda, nështë ka këni ndëgju, një restorant ka qenë atë kohë shumë i popularizum, një restorant shumë i kanë shumë shumë i mirë, me ndaja shumë të mira, edhe ditore dhe mbramje me muzikë, tash kushtimi e ka deja vun, që 2-3 vjetë e fundit, është një lokal që realisht është ma shumë fillon puna ka ora 10, po me rasi është me punu. Tash në këto rrethana që jemi, ka njerë njeri edhe profesionin nuk është se mund është me zgjedhë me njërë eksplicite. Kushtrimi e do në gastronomin, ka një rreth shumë gjonë, ka shumë shoqni, edhe puna po jetë mirë. Kështu që unë e përkrahi absolutisht e cëllën do punë që... Se po të shosh shumë përkrahi, se rrëth kësaj, po kur jemi të gastronomia, e dim sa e vështirë është me menagju ose me... E vërtet. Me marë mbi supeti tonat përgjësi, po si do që tjetë. Apo ka rase kur po botë fatë mirë e gjelozë, ndoshta, sepse gastronomia jetë anatës, është pak nimi. Unë me ndoj se... S'kësha me thonë. S'kësha me thonë, se nuk i kom jetë... A jetë gjelozë, mërë? A jetë gjelozë, mërë?
Se të rritë ashtë në të gjumë, Fatmirë, të thonë që është shumë për krasër të gjitha punve, do me thonë, edhe profesioneve që i ke zhvillu të rritë ashtë, po kjo puna me gastronomin, se di, nuk jem shumë bindë. A, më genta, me bo me kongjeloze, si dita, si nata, i borë jo, e vërtet është, e vërtet pajtona plëtsisht. Jo, une... Shkom basit e loshë, më shkuashuash, se penges, e di që gjelozio bëja, kjo penges më funksionim. Edhe të lidhës, edhe masanet, edhe më punë të reflektohet, nuk e kom pas. Sigurisht... Profesionin e se cilit, edhe në gastronomi, edhe në deja vu, edhe në ta vjenë ndorë, edhe kudo, është natyre e punës, që asisojë, po nuk shohë ndo një arsujë të madhe për gjithëzit. A shkon shpesh, edhe sa ka qenë të vjenë, edhe të rrimi? Rrallë, shumë rrallë vjenë. Okej, mirë. Po në fillimit e lidhjes... Unë kom qenë gjelës. A po, kushtrimi, dhe me thonë fillemesht? Në fillem, po, unë kom qenë. Ka qenë e bukur shumë edhe... A ka qenë, jo, vazhdo të jetë, vish pak se... Që kjo fjolla, së më pëlqaj, ka qenë, është ende. O, ma si faljëm për këtë kalume, se ende është e bukur. Gjenton, po mendoj që se cila lidhje është në evolucion dë vetin. Për sot, icë. Edhe sot. Edhe nesër, ka me qenë. Edhe në fillim, tashun e gëzona për atë gjelozi që e ka posë, që po i thotë gjelozi, sigurisht që në kona ato dromë ca gjelozie, s'po dija si me i vlerësu, po sigurisht ka qenë pjesë e dashuris. Në bukra kanë qenë edhe ato. Ka njerë, unë po flasë për veti, më pëlqenë edhe ajo pjesa e gjelozis atëherë. Naturisht, kur t'kallon kufini, po na aty lartë gasoj. Po, në suazat normalitetit e kemi fjallën, do me thonë jo me me s'kallu situata. Me dë vërtet ju. Veprimin është ta maj qudeqem përshkak gjelozis që është bë? Aso kohë e po flasim? Zdija, kom bodi që... Ose dhe tash, po tash, s'po besoj që ndoshta jep një arsye njëni tjetës. Po hajde që po këthejemi para 30 vjetëve. Që më tonë, në farë... Me qenë me bodi që në afekt, ose jo, jam përmbajtë, veç... Je përmbajtë, okej, e mirë kjo. Fatmire, më s'pot përkujtohët diçka rrasisht? Po mundona me kujtu ndo një rrasin, do shta është pak e shtirë. Sigurisht, e kemi bisedu, nuk më kujtohët ndo një rrasin specifik, me ndo një ngjarje specifike. Po sigurisht ka qenë, e kemi diskutua, jemi... Më së thomë, kemi debatu, s'po më jasë me thonë, tash me te pru me ndo një fjallë të madhe, po sigurisht, o do është me bisedu. Po jo diqka e madhe, jo diqka. Me qenë se kushtëm të ke qenë, aji që ke qenë ma gjelos, dhe me thonë, lidhen të huajnë fillem, në që faroste konkretisht, dhe me thonë, ke gjelozu për Fatmiren, kur ka dollë ndoshta kjo në publik, bashkë me ty, edhe kanë shiku tjerët, apo... Në që ashtu se keshka tëri keme qenë atër, po nuk me thonë që ka qenë karakteristike jaj, ma gjelozia, po me që se pyte, u bona kështu, isë në qërë, po, kam qenë kur ka qenë, kur keme qenë lidhët, dhe masina martu në ashtë në fedhen, po, jo më shumë. Mirë, sfida maj madhe që e keni pasë në qëftë? Këta 5.000 këtë dhe i kena maru, po, me sfida tjetër. Atë, dërësa, ndështëta t'i kujtohet, diqka kushtrimit, ndështëta s'po di, si lu e pështilo po këthejmi të kjo tim, nuk e di pëse gjithmonë, ndështëta kalon gjumë të veta, si t'ka qenë edhe koha para luftës, edhe lufta, edhe mbojment, kushtrimi një moment, nuk moj pa i përmend, vinë shpesh në mendje këto në gjarje, se kanë qenë me rëzik për jetë, e kanë zirë kushtrimin, kanë kërsnu se kanë me pushkatu, nuk në sytë e me, të nanës vetë, të fëmive që kanë qenë dvegjel, në vende ku ka mujtë me ndodha jo edhe kur kush, kur gjo, kur kujtë, mësë me dhonë logari, jo që të bëjnë logari a diqka, po. Do më thonë sfit, mendoj se ka qenë ajo koha luftës, koku, na nuk kemi doshtë me lëshu vendin, asë njëherë. Si popull gjithmonë është me ndua, mësë po dalim dika jashtë, për realisht, unë e kushtrimi, gjithmonë kemi qenë me qëndru në Kosovë, edhe në konat më të shtira. Kështu që në atë kohët luftës me thonë se me gjitha ato probleme që i ka sjellë lufta ka qenë sfidën vete. Do më thonë gjithë ditë, ka dalën punë, a kthehet, ku është, me konvoje, mina, gjitha probleme shka pas, takime me ato post-bloqe e tjera.
qatë pjesë e shosë si mas fidu, se për ndryshe sfida tjera... Ka qenë pun, ka qenë, që me thonë, jo vetëm pun, ka qenë edhe mision, që ka bërë shumë rëzikë, po kemi shku, do më thonë, rëziku jo në ka qenë, sepse kemi shku në një vend ku popullata ka qenë në një rëzik të malë, kështu që nuk e kam logaritë shumë fatin të, mos e të kolegëve të mi, nuk e fatin me kryat punë, që e këna pasë edhe sikur, që me thonë, sikur edhe fatë që me apë një varë kontributi, kërë popë të ka dalë në atë rrugën e malë, ka kalu e kështë. Një periudë gogja e vështirë, po fatmirësisht që ka kalu edhe juve nuk ju ka prekë, sepse dim që ka shumë familjarë, do me thonë që jam prekë prej gjithë kësoj situate. Qëka është një gjë, ndoshta që ju pengon të kë njëri tjetëri, edhe nuk keni mujtë asesim me ndryshu? A falshlirë, falshlirë. Sigur, natyresht se ka, s'po bëhëm se s'ko. Boranjet. S'po dit. Pushtrimi është shumë merakli në gastronominë, kuzhinë, përgatitje, përgatitje shumë mirë, me të vërtet përgatitje shkëlqyshën. Okej. Dhe mas mirë përgatitje dhe ato gjona që mishi, skora, kuzhinë, ma moderne, po edhe pjesën tradicionale, dënë shumë. Ta është na si gro, si nona, kemi fmit, pretendojnë me ushqy fmit me perime, shëndeshëm, kushtrimi shpesh. Pytë shpesh për drejtë, qa ka për drejtë, do njerë nuk i pëlqenë, do njerë i pëlqenë. Do me thomë, kushtrimi nuk e kena të ke pjesa e ushqimeve të shëndechme, të pjesa e perimeve. Po sikur është i pengon kësena, kështë se jalo, kushinën jalo halakom. Qërë me ngon pështë të fëzë. Edha, jo pak. Po se si janë në shtatë kujdes, shumë shumë me shkujtë. A edhin që është gjenë, ta kur po me ndëpë thomë, po edhin që ka unë punë në pehot gashme. Hajtë se ma ndë e regullë e pas, e se s'ka problem. Sigurisht, ma mire Po, do me thonë, qajo gjeja është, ndërso, do një gjë tjetër që të pengon të kushtrimi? Po, s'pe thotë, vënona ka pak, po nuk e di që ka bëhet, pëse vënona bashkë, se nuk vënona më punë kështu, ose... E, kur di se me më pushime dikonë, ose në rrugë, ose asje, po, po mendoj se më përgjësi femnat e kanë, jo se është ajo ndështë andoni, mos i thome me ta, ku me di se qka, po na jemi të... Po i kry punë dhe në momentin e fundit, edhe e kemi edhe ato aty pak para rrugës, pak mundet me ndonë dëni. Po, këto veçte. Oshtë kalu se po pësaj. Mirë, sa ku keni qëndruar pa folur me njëri tjetrin? Dërsa mas një debati. Unë e veçëndru shumë. Jo një 5 minuta. 5 minuta? Mirë. Slija kemi pas në një më gjatë, së po më këtot përso. Oke, Fatmire? Jo, jo, ka ndohë, kur kemi qenë krejtë tri më kujtohët, se së mëj, që po e përmendi, kemi qenë tri atëre, kjo shpreja kaloj, ishëm ishëm lidhje, edhe ka ndohë, kemi dojnë bramje, ndështë të diqka kemi acaru për diqka, edhe une, o, zotë. Këm ra me flejtë më nxes, thirja e par telefonike, 8-9 më nxes. O, zëtë shë që... Që më thiri. Ka që jo, jo. Sa kemi qenë gjumë? Jo, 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 jo. Shumë rola, jo. Ka qenë mati krejtë, kur kemi qenë fare të rinë. Më përgjësi nuk. Mirë. Po, a ka pasë në do një moment si kleqëm që ju e keni ndi vetën, kur keni qenë si qiftë, pa dyshem, qoftë në fillem, qoftë, do shta takimi me prindërit aso kohë, ose takimi me prindërit e Fatmirës kushtrim, nëse muhim ta konsiderojmë si moment si kleqëm? Ka pas prindë të mirë shumë, ka pas një babë të mirë, nuk ka qenë, po më në jëmë një mirë mërë si jëmë njëftume, ka qenë buri mirë, ka qenë intelektual. Okej. Dhe baba ka drujet, tri vite ma parë. Smoj me konsideru si takimin e parë si kleqëm. O më në isha unë vetër me kazu pak që e ma frerë ma i. Kushtu përse ka është problem komunikimin, është gjithmoni
krejt dyrti qelë me komunike me, me fmi, me triton, me të moshu, me, me gjithë njerëzit në përgjithsi. Kështu që kur ka kërku me u njoftu me printe me, pak merdh, ish i vështirë, nuk e di ndoshta femnat, nuk e di, pak si, nuk di. Po kushtrimi është njoftu me to pak kur fa probleme dhe me njerë ja murë zamrën. Okay. Ja mu zhamën krejt familjes. Me njerë, të më thonë, s'ka pas një problem për lidhën tuaj për zemrë, s'ka pas një problem. Ose diçka, nuk ka pas. Mirë. Po, ku e merë një gjithë këtë energji, sepse për gjithë ata që ju njohen, e din që jeni shumë pozitiv, po një të nko edhe shumë energjik si qëftë. Unë e pi bira. Kushtrimi tregoj, dhe me thonë, shumë qartë, pasër, pa gabime, po... Ski qare, pa... Energjia duhet me dollë se janë fëmijë, është familja, edhe mobilizosh. Bile po mendoj nëse ki një fëmijë, 2-3 sa ma shumë që i ki, ashtë ma shumë, duhet me dollë energjia, se ki obligime, ki detyra, ki... Kur gjo, muhabet, me bu me se cilin ka dy të vjallimi shkëmbyn ditë, një thirje telefonike, shkon dita, po prap po mendoj që ajo e thatë ma ere, që ajo qelë si lumëturia, harmonia, mirëkuptime, toleranca, ndaj një tjetrit, se krejt dita është gjatë, jemi në përpuna, dinamika na përfshin, ki streset punës, ki streset jetës, nëse nuk e këshyrë me një pozitivitet, me një kanë vështrem të mirë për mja bo se cilit në familje, mas parit, bashkëshortit, bashkëshortës, atër është problem, se nuk shkon dita bukur, jeta është dhe përbame prej ditve. Feks, feks. Shtu që me një energji të mirë, me një pozitivitet, nëse qasemi, jo veqë në bashkëshortësi, po edhe vend punës, edhe kudo, kaloj ma bukur. Po, sa i përket dasmës, a keni pas dasëm? A të në që shtëm, po flasë pra pjesën e dasmës. Hajde, ku shtrem? Ne jemi martu me 17 janar. Po. Fatmira Patlin, dykon lindjen e pare ka pas me 18 maj. Na kalin mija, ma do mëllën basë një 5 muje. Njere. Krejt, all in. Gjysh jam baton, na për para ka 9 muj, i moj shim fmit. Ashtë në shkenca që pasën. Kër jemi martu, nuk kemi qëndru mirë në atëku materialisht, po ju mënu e sa ma bukëm në bojë. Kemi bo një farë naja në shpikëm të i shokën në gjitha dhomat plët njerës. Që ka qenë ajo. Më thonë ka qenë e vogël, modestën, e vogël, po që po. Me shumë do me thonje. Po, që shumë. Po besoj. Shkrimi po e që vëndë vogël, ka qenë asi dasë me tipike këtu nejre që kemi bo. Shpia ka qenë full, kanë vlu në të na ondë, edhe ka qenë dasë ma... Po muzikë kemi pasë, po më nëjë kështu të live. Mirë dhe, me rëndësi diska. Edhe ka qenë, sikur edhe sot po vazhdojnë, po besoj shumica, nuk po di, me shku me marë nusën me kere. Me kere, po. O një më punë ofër shumë, do është një farë adeti rrëllu me shku, e për me u këthyte banesa, edhe mandi ajo ndeja në shpe, ajo drejk, dork, muzik, valzem, shoqëri, familje. Atër në atë kohë kështu ka qenë, atër endë s'kam pas fillu këto dosma të është që përbon megalomane, edhe pse asu në skushtimi si jemi, po... Edhe në kohë tjetër, megalomanis, urna? A të mbetën diska pengë të është prej asaj dosma, apo nuk ishe dosh me ndryshu asgjë? Jo, jo, absolutisht. Jo, jo, as pak, jo. Bo ma sa një dosma tjera në familje, po, në i... U martu, realisht, kërimi bosën në viteve para të leta, u dikun, 75-6, kemi pas një dosë në bëgjët madhë në shme. Që një për dosë madhë parët ati tipit, në borë kanë qenë 200 njës, ka pas shumë kanëtarë, Ismet Bukujevci, disa kanëtarë. Kemi pas gëzime ashtë, po në kohën kërë jemi martu, ka qenë kohë tjetër. Në vitet, kërë jenë dalë gjithë për punëve, nuk po një farë mobilizimin, një farë solidaritetin, një farë sanë, që s'ke mujtë me bo një farë dorsë, mëse... A jeni gati për me fillu lojen? Po, mëma, të njetë në lujme. Kytje që jëmë pak me spetë, po nështë ajo shumë... Jo shumë të rëzikshme, ose jo të papërbalushme. Kështu që atë filloj me kushtrimin së pari,
Kushtrim do të bëj pyetje sa i përket Fatmirës. Edhe do të përgjigjesh. Në rast se përgjigjet janë sakta, atëherë kurorzohet me një përçafim ose puthje. Po nëse jo, çfarë reagimi? Po nëse jo, atëherë pason dënimi, po dënimin. Apo përçaf këtu, apo shkrim të shtëpia. Po tash është vendimi juaj, po sidoqoftë që të jetë, shumë çifte këtu edhe janë përçaf edhe janë puth, ju e dini prap. Nuk po ju vë në pozitë të sikletshme. Artisti preferuar i Fatmirës. Fatmirës është Kevin Costner. Na është e vërtet? Ka qenë. Po? Ka qenë. Ta është qindron të i përdetën. Ka qenë, themi, po, unë si kumë përmen tjetër, kështu që e sakt është. E sakt është, plëtsisht. Ok, du me thonë, nuk po vendës një asë më përqof, asë më puth. Jo, po më në qështë jo. Po se ju një shku si shumë ljarë, këti qka, kushtërim, klyptem, veç ofroj ofër Fatmirës. Mirë, pytja dytë, vesi ma i keq i Fatmirës. Qaja është vonesa, kur vonesa që është pa përmisushme, do në shashtrinë, që Gjitha të tregu varësve. Po, po, unë të kuptoj plëtsisht. Dhone, sa di mua. Asë mua arësve tu. Veshja më e keqe që ka partnerja, Fatmirja, në dolapin e saj. Gjithë më folçlirë. Ka, pasha zonën. Ka një varë bluzë, në si gjemë për disha. I thamë shpesh, pa la, ili më se veshë. Është një pak si gjongë, sajë, për ndryshë kjo ka baja gjishje për më vesh, po... Po qaj gjemë për nuk të pëllëcen? Qaj jo, qaj së pëllëcen. Okej. Ko me gjutë. Po me thonë të premtoj publikisht që ko me gjutë atë plusë. Po, po, njërë gjemë për. Cilat janë tri prioritetet e Fatmirës? Tri prioritetet e Fatmirës janë familja, është puna, edhe është që në gjitha sanë me qenë baja gjë profesionale, më notë me qenë Zërësa mënës me qenë, është bëjë e përpikt në standardet të soja. Okej, të trija po besoj që janë sakta, po përgjigjet. Po përgjigjet, ashtë është lërësimi i ti. Po vishet e majrët që është i mirë të komunikem, kështu që... Me të vërtit, po, unë pretendoj që është të vjenë mirë që e shetë që është të. Frika ma e madhe Fatmirës? Shumë trimlesh është. Së pa di pa shazot e kam Nëj fobi, nëj insekt, nëj diska, ose... Ska, në diska e këmë fa një fobi këmë në fundit. Jo, ska, nuk e di bëja këtë rëmjesh është. Nuk ka. Fatmire, a kënë do një fobi? Nuk është se kom do një kështu fobi, këtu fobi që janë shkencërisht, edhe pse, masive që përmende me fobi, Insektet pak më kapë një farë sikleti, se egziston të shumë kujtu, është dhe fobia. Okej, në regullë. Pak, do insektet, do specifike, më kapë një farë... Mësë të të pëj lëane... Jo, ma shumë kom qeve më kapë shumë i qenë, se insektet më kapë një farë edhe këtë shumë. Në regullë, do dhënë, nga të gjitha këtë pyrje, vetë me fundit ke pak... Po s'hoj lidhje se... Ajo është përgjigja ma e mira, do me thonë e ke meritu që të është një super putje, mirë. A të të shojmë Fatmirja sa është saktë në pytjet sa i përket kushtrimit. Komplimenti i parë që të ka dhonë kushtrimi? Komplimenti i parë... Sigurisht o ko një potpuri, sa të rëkun koha komplimenteve, vetë se ka që një vjerë shumë e bukur që ma ka shkrujtë. E kom rrujta aty atë letër. Ende, sot e kësaj dite e ke atë? Po, që shu. Okej. Po, që ato po i thëmë, për mu ka që e një kompliment, jarë zakonshë më ashtë një vjeshtë. Mirë. Atë kujtojtë si është e shkruma, po? Jo, vëlla. Okej, s'ka lidi. Jo, e kom trujt me kështu, po nuk vargjët nuk i di, një tre strofa, nuk është vargjët shumë gjata është e shku, po është do me thonë, është Shkrimin me shkru, e losë gjithmonë, shkruj libre, po s'po ndodhe ajo, po poezin ma ka shkru, e është komplimenti, që e du ma shumë të prej fillimit. Kënga e preferuar e kushtrimit? Kënga e preferuar e kushtrimit? Kushtrimi, edhe unë kemi një shije 97% njëjtë, i takojmë kohës njëtë, cila është kënga e preferume e ti.
jam do kongë që do. Di Purple. Jo, e di që e dal shumë një kongë grupit Hot Chocolate. E ka Morning Has Broken. Po. Nuk po di kongë cila specifike është numër 1, se nuk e besoj që e ka asky vet me pyet, që kjo është konga numër 1. Ushtrem, a konsiderohet si përgjigje e saktë? Edhe i ka pëlqyer shumë edhe grupi Diello Dugme, që është Sara Evas. Muzikë, dhe më thonë, e kohës tonë, kemi të përbashta ato kongë, nuk e besoj se ka me mujtë kushtrimi me e ndohë një kongë me njërë specifike as vetë. Mirë, do më të përmarim si të sektë. Prej kongëve Shqipe, e këmë doshtë shumë edhe du një rëllishme të rëndofite. Tepër edhe du, edhe është edhe një kongë Shkodrone, për mua pas ka kjenë kismet. Në regull. Një fytyrë publike, femër që i pëlqen kushtrimit. Niko Kim Basinger, Monday Julia Roberts. Plot. Hajde të shqiptarët, së pëllargojemi. Të shqiptarët. Oh. Jo, me të vërtet se e thëmë shlirë, po. Dhe që ka ma shumë e filma me muzikë prej shqiptareve. Një kuj shike, vratë. Asë që në ka larkë, do me thonë që aty, dhe të logja. Jo, s'pe di shumë falë, se... Okej, nuk e denë, kushtë e mësë harro me denu, të lutem për këtë përgjigje. Nën Tereza. Jo, mërë kjo, tha për, unë vendova... Një fytyrë publike, të femër, do me thonë, po... Jo, unë e u koncentrova përshë, unë e gabova muzikë dhe film. Po mirë të thakë. Si e ka shumë mëjnë të një femë, më shumë. Po, unë e me një herë të një femë në bukuroshe. Nuk e në regull. Si do që tjetë mirë, nuk ja qëlloj, po kushtërim më sarro me denu pasaj në shtëpim. Të shvijos. Një gjë e ju tja që e nervozon partnerin. Po, besoj e të regoj është Vonesa. Po. Diçka tjetër, ose... E kemi në thojza konflikte njëtësorë, që kjo puna e Vonesës, që kjo është diçka. Kështë që unë e po gëzona që e kom që ato konflikte matë madhë, në thonë. Mirë, po se s'konsiderohë shumë si konflikte mirë e kjo. Cila ka qenë durata e parë e partnerit tëndë? Dhurata e parë ka qenë një parfem, bashkë me qatë poezin. A do me thonë ka qenë bashkë kanë gjitur me poezin që ta ka dhuru? Me njëherën, mujnë e parë, 2-3. Okej, do me thonë kjo konsideruat të sakt, kjo përgjigje. Ajo, dhurata, poezia është diçka për mujë jashtë zakonshme. Që që ajë parfemin po e thonë sa për mi u tregu që shka qenë, po... Nuk është se këto fort ma shumë bënë përshtypje ajo poezi, që dhe në rruj me shumë. E, apo të bënë kove të fundit poezi kushtrimi, Fatmire? Ndërsta më ka shkru dikon, do të nga me halakot, pa e në të gjojti. Po, na e njënëm për ty në kështu nuk e mbanë mendë, që ta ka shkru me vargje, do me thonë, ose na i vargë të ke fundi visht parën. Jo, me të vërtet, nuk më kujtohet. Sa ka që nuk e ke sjell me vete edhe... Jo. Okej, mirë. A i një gati për lojën tjetër? Po. Mirë. Lojën tjetër është kush nga ne, do t'jeni të kaj murin darës, nuk do e shifni njëri tjetërin, por do të përgjigjeni me ngritjen e këpucve. Nëse do me thonë është fjalla për gruan, nëse pyetja bëhet kush është ma gjelos kushtrimi apo Fatmirja, Fatmirja e ngrit këpucën e burrave, që do të thotë është kushtrimi në këtë rast. Sepse përgjigje do t'jenë vetëm për mes në ngritjes të këpucëve, po besoj është të qartë, sepse edhe nuk është shumë e fësire dhe e letë. Këpucëve mashkullore për mashkullin, këpucëve femnore, okej. Po, exakt. Kështu që a jeni gati? Po. Hajde. E, shikues të dashur, tani jemi edhe gati për lojën e radhës, që e karakterizon edhe rubrikën kushkë, Fatmire je gati po besoj, kushtrem po më dëgjan? Po. Super. Kush nga ju është më nervoz? Mirë. Kush nga ju është më i organizuar?
Okej. Kush nga ju flet më shumë? Kush nga ju kërkon vëmendje më shumë se tjetri? Mirë. Kush nga ju është më koprac? Asnjëri prej bjan, po, okej. Kush nga ju është më i kujdesshëm në data të veçanta? Kush nga ju harron më shumë? Nuk harroj. Okej, po veç kushtrim me dha një tjetër përgjigje. Mirë, demokraci. E shef edhe vetë. Kush nga ju është më i mirë në kuzhinë, meqenëse se të dy gatuani shumë mirë? Okej. Edhe kush nga ju i shmanget më së shumë të marrëdhënieve intime, kur vjen puna te ato? Asnjëri. Fatmirja nuk u përgjesh, po u përgjesh kushtrimi. S'ka problem, s'ka problem. Si do që tjetë kushtrim Leri, këpucat aty, Fatmirja dhe ti, edhe bashkë kanë gjithë mundin në studio, po, vetëm Leri aty dikun, s'ka problem. Ako mund si me ti pëse su përgjigje në fond, eja, Leri është këto, pëse su përgjigje në fond. Pe, unë neutral. Neutral, po t'i qysh kesis, t'i qysh, asë nuk i ngrit e lartë, asë kur gjurë nuk bune. Kyqe publike, një që në arsye gjenë. A, ma kushtrimi ke shumë fair play, dhe më dhënë. A, po, me njerë e ka ngrit këpucën e gruaz. A, po. Më falë, kushtrim, po duhet me i tregu. Falim dire shumë, Fatmire, kushtrem, për gjithë këtë energji shumë të mirë që nga dhatë sonte. Falim dhe për te, Gjenta, ishtë dhe knatësi. Falim dhe shumë, shumë sukses e juve. Shihemi. Edhe në epizodet tjera. Falim dhe të gjithë shikuzve të televizionit Duga Gjini. Me kash po e përmbyllim edhe këtë edicion të pak pa thënat e mirë. Unë ju lëtë takim nesën, vrëma nga ora 22:30. Tërja tërë, vazhdoni të qëndroni me programet tona natën e mirë.